Përshëndetje, mirë se vini në video të Bulk Mall. Unë jam Rea dhe produkti që do t'i bëjmë review sot është për familjen tuaj, për të organizuar dhe sistemuar rrobat. Një dollap që mund ta merrni dhe ta vendosni kudo. E kam fjalën për këtë dollapin këtu. Me Hello Kitty-n. Dhe gjithashtu është një dollap me përmasa goxha të mëdha. Prandaj edhe kartoni është kaq i madh. Vogëlushet tuaja do ta adhurojnë këtë dollap. Dhe ja ku janë dhe pjesët që do të montojmë tani. Dhe në qovë se e vini re, dollapi do të jetë edhe me varsa. Në paketim do të gjeni dhe manualin që do në ndihmoj hapas hapi. Ja dhe figura me Hello Kitty-n, macen tuaj të preferuar, që do të shërbej si kapak për dollapin. Këtu sa po kemi krijuar bazamentin e parë. Ja dhe dollapi që kemi ndërtuar ka përmasa realisht shumë të mëdha. Dhe tani do vendosim varsën. E kam vendosur një, do vendoset tjetrën. Shikoni mënyrën se si. Ja dhe dollapi ka mjaftueshëm hapësirë për të gjitha rrobat e fëmijëve tuaj. Tani do vendos kapakun. Ndërkohë në pako kemi edhe këto kapse me magnet që dyert mos të lëvisin dhe të jenë në formë të rregullt. Dollapi që është kaq i bukur me fytyrat e Hello Kitty-t, ju mund t'i vendosni kapak në mënyrë të ndryshme, duke i lëvizur fytyrat dhe duke ndërtuar atë dizajn që ju dëshironi. Unë ju sugjeroj sepse ka vërtet hapësirë për të gjitha veshjet e fëmijëve tuaj dhe është kaq i bukur. Prandaj mos hezitoni dhe porosisni në webin ton zyrtar Bulk Mall, në rrjetet tona sociale si Instagram dhe Facebook, ose mund t'na kontaktoni në numrin që është shfaqur në ekran. Ju mirëpresim, mirëpafshim, faleminderit.